Fillimisht kur ka ardhur statuti i Trepçes në kuvend nga qeveria, deputetët e opozitës nuk ju kanë bashkangjit grupit punës me punu statutin e Trepçes në mënyrë që me funksionalizu Trepça. Ndërkohë që ka pas maknaci nga sindikata e punëtorëve të Trepçes dhe ministri i zhvillimit ekonomik zoti Luka e ka tërheqë një farfor me statutin nga kuvendi dhe është marrë vesh, e ka bënë një marrëveshje me sindikatën e Trepçes. Prej asoj kohe nuk e kemi pas në kuvend statutin. Tani kam dëgju, ende nuk e kam marrë në zyrtarisht sekretari i komisionit, po kam dëgju, kam marrë informacion dje nga ministri se e ka dërzu në kuvend statutin. Po tash jemi në fund të aktivitetit kalendarik dhe nuk kemi mundësi me trajtu. Nga gjithsejt 23 ligje që i kemi pas në procedurë për me trajtu, 22 i kemi përfundu, s'kan met asë njën komision, 23 dhe më thoi kemi përfundu si komision, ndërko që janë miratu dhe janë fuqi, 19 ligje, dhe më thoi kanë met 3 ligje që presin vetëm votimi i tyre në kuvend. Klima e krijuar së fundi edhe me miratimin e ligje që fuqizoi në ushtrinë e Kosovës, po edhe taksat një të ko e ka ofru një klim më të mirë, më bashkëpunuese, nuk besoj që do të këtë zgjedhje vitin e ardhshëm. Edhe ashtu në Kosova nuk i ka komoditetet që shumë shpesh të marrë zgjedhje, sepse përveç që janë kosto financiare, është kosto kohore, një të në ko është mirë, cila do që tjetë mazhëronë sa ata qoj mandatin diri në fund dhe dihen përgjithësit dhe fajet, për gjithë shka, sepse në këtë klim kështu, atëre po mbetet si i përgjithësum dhe ngecet e Kosovës. Unë konsideroj që dhe për opozitën është ma mirë që Kosova mos të mojë zgjedhjet kështu kaq të shpeshta, për ta qoj mandatin deri në fund dhe të dihet çka ka punu ajo qeveri dhe çka s'ka punu, që qytetarët jenë më të qartë në këtë drejtim. Sepse në këtë kohë, po shihet se më shumë po shihet opozita si bllokuese e proceseve, sesa mazhoranca që nuk po punon në këtë drejtim. Prandaj është më e shëndetshme edhe për opozitën, po edhe për qytetarët e Kosovës që zgjidhet, po mendoj mandati të shkojë deri në fund.